Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjaltë dhe bajame, kura që trajton anemin, kolon dhe ju bën të humbë një pesh, kombinimi bajameve dhe mjaltit në alion të shiojnë plotësisht përfitimet e tyre. Këta janë dy përbërës të pasur me lëndu shqyëse, dhe vetit terapeutike të cilat, nëse kombinohen së bashku, në ndimojmë të parendalojmë shumë së mundje shëndetsore. Bajame dhe mjalti janë dy ushime energjike, për këtë arsye ju rekomandojmë të konsumoni në mëngjes, ato përmbajnë mineralet të ndryshme, vitamina dhe proteina, themelore, që në ndimojnë të fillojmë ditën me energjin e duhur. Ja disa nga përfitimet kryesore të mjaltit dhe të bajameve. Të dy përbërësit kanë veti bakteriale, të cilat promovojnë procesin e tretjes, duke përmjërsuar florën e zorëve dhe duke parandaluar kapsëllëkun. Të qeni të pasur me bakër dhe hekur, bajame dhe mjalti ndimojnë parandalimin, dhe në luftimin e anemis. Përveç kësaj, ata promovojnë sintezën e hemoglobinës. Vitet e fundit është për hapër zakoni për të ngrën, 7 bajame në dit, për rreth 3 muaj, për të parëndaluar dhe trajtuar anemin. Konsumimi i regull të mjaltit dhe bajameve, dimon gjithashtu në trajtimin e kolës dhe ftohjes. Mjalti në veçanti ka një veprim termogen që përshpeton metabolizmin dhe nëzit djekin e indyrës. Bajamet ka një efekt në gopës dhe në lejon të ha më pak midis vakteve. Bajame dhe mjalti përmbajnë hekur, zinc, acid folik dhe vitamin C dhe një sasit të rëndësishme të fibrave. Një nga mbërstirat më të shishme naturale, gjendet pa dyshim në kombinimin e mjaltit me bajamet. Këto të fundit përthirë naturalisht me nektaj e mbëll të mjaltit, ndërkohë që mjalti përthirë dhe përvecon, shien arore të patjetërsueshme të bajames. Nëse konsumoni një luk me bajame të përzirë me mjalt, ju i keni dhuruar vetes një formull të shëndechme, Për të rritur imunitetin dhe luftuar kolesterolin e keq, studiuesit sugjerojnë që kombinimi i bajameve dhe mjaltit ka vlera shumë të veçanta, dhe i ofron njerëut mbrojtje të veçantë kundër sëmundjeve të, të zemrës. Njerëzit që duan ta ulin kolesterolin, duhet të zëdhin padyshim këto dy produkte të arsëhëshme por të mos e qëndor as nga perime dhe frutat. Shkencëtarët janë në uniston kur thonë që mjalti, ka po aqë antioksidant sa spinaci, molla, portokalli apo lule Antioksidantët janë në substanca që luftojnë radikalet e lira dhe janë të nevojshën për një shëndet të mirë. Zakonisht jemi njohur me kombinimin e arrave dhe mjaltit por bajame të ofrojnë edhe më te për avantaje. Bajame dhe mjaltis të bashku konsiderohen si një super ushim, fal pasuris të madhe të ushqyesve. Ky kombinim plot vlera plotëson nevojat për fiber të treqme dhe të pa treqme, proteinat, acidet omega 3, omega 6, vitamin e të tjerë. Mjalti ka një efekt mbrojtës të kërganismi, dhe fuqizon imunitetin. A i përmban shumë antioksidant, por nivelli me i lartë i tyre, gjendet e këmjalti me njërë të erët. Metoda e kombinimit magjik të mjaltit dhe bajameve Si pas ekspertëve të ushimit, bajame duhet të mbahe në uj gjatë natës, në mënyrë që të largohen të gjitha mbetjet dhe lëkurat të dekompozohet gluteni dhe që lirohet acid i fitik. Hiqini bajamet nga uj, ato do të pastrojnë let nga cipat, që rëndojnë stomakun dhe lërni të kullojnë plotësdisht. Hapi i dytë është të zidni mjaltin të preferuar. Nëse keni se objektiv marjën e sa më shumë antioksidantëve, mjalti që duhet të zidni është aji me nuancë të erët, si që është aji gështenjave. Nëse jeni të përqëndruar të këshia, atë e rëzini mjaltin tuaj që përdorni zakonisht, mërni një kavanoz qelqi dhe hini 500 ml mjalt dhe 100 dhe në 150 gram bajame. Hidni fetat të një limoni për më te për vitamin C dhe shijojeni. Siguroni që të hani një lukë që do më njësht por mos të mirë një më shumë se 5 dhe në gjasht bajame në një luk. Vlerat shëndetësore të kombinimit mjalt dhe bajame Bajamet me mjalt përmirëstojnë dhe përshpejtojnë tretjen. Ky kombinim i bën vlerat e bajames letëstisht më të përfitueshme nga organismi dhe ofronë energji në gjithë dhe ko. Përstos të tjerave ju mund të përfitoni edhe nga acidi folik, që gjende të këbajamet për një shëndet më të mirë. Duke qënë se bajamet janë plot me indyrë në thelbësore, ju do të përfitoni një kujtes më të mirë dhe zjuarësi më të madhe. Këto vlera janë të domës doshme për fëmijet në rritje. Vitamina E e cila gjendet të këbajamet, ndimon edhe kundër kolesterolit të keqë dhe rrit nivellet e kolesterolit të mirë në organizëm. Studimet të shumëta kanë të reguar se kombinimi i mjaltit me bajame e mbronë zemrën nga së mundjet. Kjo nuk do të thotë që në të mirë të zemrës të mbaroni një kavanoz të tërë brënda ditës. Si pas ekspertëve, mjalti me bajamet duen përfshirë me kujdeset dhe nga dalë në regjimin tua ju shimor që të shmangë një shtimi në peshë. Ekspertët kanë zbuluar se mjalti, përmban të njëti nivel antioksidantësh, si shumë prej frutave dhe perimeve. Mirë për për të përfituar këtë antioksidant, natyrshëm dikush mund të mendoj se duhet në një sasije ma dhe mjalti. Mirë po kjo nuk është do mos do e vërtet. Mjalti mund të konsumoni në sasit të vogla, por në mënyrë të regut, që të uni nivellet e kolesterolit dhe të mbroni zemrën. Një mënyrë e thjesht është që mjaltin të apërdoni në vënd të sheqerit, thonë ekspertët. Një mënyrë tjetër është të tresni mjaltin në uj. Ju mund të tresni 4 lukë mjalt në gjusë më litri uj dhe kësisoj të rritni nivelin e antioksidantëve në gjak. Për më tepër, kras mjaltit për ullin e kolesterolit, ju mund të konsumoni bajame. Si pas ekspertëve, grënja një dhe i në dy grushte me bajame në dit, ndimon në ullin afat gjatë të kolesterolit me 4.4% dhe i në 9.4%. E mira e bajameve dhe mjaltit është të ulin kolesterolin e keq, por nuk ndikojnë të ka i miri. E fundit por jo nga rëndësia është të bajame dhe mjalti nuk duen shtuar në regjimin tua ju shimor, nëse kjo i fundit është tashmë i pastu në indyrna dhe kalori. Ato duen përdorës një zëvëndësues, pra mjalti në vënd të sheqerit dhe bajamit në vënd të ndënjë ushimit të pasur me kalori dhe indyrna. Bajame duhet të mbaj në uj gjatë natës, që të largon të gjitha mbetjet dhe lukura dhe gluteni dhe acidit të qlirohen. Higjeni bajamen nga uj, ato duhet të pastrojnë letë më pas të një mjaltin tuaj të preferuar. Merë një një kabanos të qelqi, hidë një 500 ml mjalt dhe 100 dhe në 150 gram bajame, hidë një feta të një limoni për më te për vitamin C dhe shijojeni. Siguroni që të hani një lukë të mëngjes, por mos të merë një më shumë se 5 dhe në 6 bajame me një lukë, Ky kombinim plotëso nevojat për fiber të treqme dhe të pa proteine dhe acide dhe vitamina. Mjalti ka një efekt në brojtës të korganismi dhe fuqizon imunitetin. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë që të dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, Falemin deri që e pat videon tonë.